Titujt kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama, enti banesave, apartamentet, harta e çmimeve në Tiranë. Sa kushton 1 metër katror në 11 zonat e kryeqytetit, në qendër çmimi arrin në 193.000 lek metri katror, zona më e lirë tek Fresku. Fino, kryeministri te presidenti shkon partia që ka më shumë mandate në koalicion. Ish kryeministri socialist komenton deklaratat e deputetit të LSI-s. Nasip Naço, vota e sovranit do mandatoj Ramën. Hetoi për gjobvënje, ekzekutohet me 4 plumba në autostrad, vritet në makinë 33 vjeçari Elvis Tafaruçi nga Shijaku. Odir KQZ me 4 antar unike në llojin e vet. Amnistia fiskale, 6 propozimet e biznesit, sulmet në prez, policia nën hetim i afërm i kreut të komunës. Var veten 20 vjeçaria e fejuan pa dëshirë me emigrantin. Opinioni nga Roland Qafoku, Gramoz Ruçit nuk ka kushti shkruaj. Nga Hamdi Jupe në fundjavë, në fushat, në fushkruj. Gazeta Shekulli rriten çmimet e ndërtimeve harta e re. Çmimet zyrtare miratohet vlera për metër katror e apartamenteve në Tiranë dhe në të gjitha rrethet. Berisha si e masakroi opozitën 17 vite më parë. Dhuna shtazarake e policisë Agim Shehut dhe shikut në sheshin Skënderbej më 28 maj 1996 pas zgjedhjes së zgjedhjeve parlamentare të 26 majit. Koni me Kormak nuk ka kompromis mbi afatet për zgjedhjet. Edukatoria në gjyq dhunoi 4 vjeçarin. Shijak makina ndahet më dysh, dy të rinj vdesin, një plagoset, KQZ-ja, Berisha, mirëpres takimin me mor, por zbatoi ligjin. Objekti pa identifikueshëm Koço Kokdhima opinioni nga Gencburimi. Golem atentat me breshëri në autostrad, vritet i shumë kërkuar i Ervis Tafaruçi. Gazeta Shqiptare, atentati mafioz, vritet 33 vjeçari kërkohej nga Interpol. I riu ekzekutohet me 4 plumba Kalashnikovi brenda në makinë. Prokuroria, edukatoria e kopshtit në gjyq, qau me thonjë fëmijën në fytyrë, 4 vjeçari refuzoi të fliste ekspertiza pa aftësi për 9 ditë. Rama rikthejmë të hequrit nga puna, meta paga deri në 35.000 lek pa taksa. Zbardhet plenumi vitit 1974, replikat me senveri dhe generalve para gjyqit. Matura si hartohet testi mësuesit një javë ngujim. Berisha pa viza në SBA, dua 8 mandate në Shkodër. Dyfishohet numri bosh linjve tek tatimet. Hana gabimet e mjekve u dhan 300 milion lek pacientve. Opinioni ditës nga Kiqo Blushi, hipokrizia stimulohet apo ndëshkohet. Gazeta Shqip, komisariat të kutit e votimit, projekti për komisariatin e policisë nr. 7 të Tiranës gati për miratim nga Këshilli Ministrave, precedenti i Nanos në 2005-ën. Një strukturë e re me 86 policë ngrihet në lundër para zgjedhjeve. Kryesuesja e misionit të Odirit me Kormak nuk do ketë kompromis për raportin. Variantet e morë për zgjidhjen e krizës në KQZ. Protagonistët rrëfejnë 28 maj në vitit 1996, Pëllumbi, Braçe, Legizi, Gonxhe dhe Gjinushi. Sulmet ndaj kreut të PS-s në prez për motive politike. E para ishte fjala, opinioni nga Fatos Baxhaku, nga Ervin Qafmolla, poezit e vdekjes. Vjoj me mapon, ekzekutim mafioz, plumba mbi të skeduarin e policisë. Elvis Tafaruçi u qëllua me breshëri Kalashnikovi në veturën e ti. Debati Kokdhimës me Mustafa Nanon dhe pse do shes një pjesë të bizneseve. Odir, raporti final me negocim, por nuk do lejojmë as një kompromis. PD dhe PS përplasen në KQZ për numrin e votuesve të dubluar. Meta vendi ka nevoj për një leadership me këmbë në tokë, prezentohet kryemadhi. Shkodër, Berisha, SBA me zipret që ne të plotësojmë kushtet për vizat. Komenti nga Imer Mushkola, një shqiptar në Champions dhe patriotët e federatës. Vjoj me temën, Berisha mban ndezur luftën me Shtetet e Bashkuara, Rama në Belsh do shkallmojnë monopolin e duhanit që po urisi re e zez mbi kokë. Topalli thërret kuvendin për tre ligjet, hoxha i Shkodrës i pret fjalën Berishës. Kryevëzhguesja e Odirit asnjë kompromis në monitorimin e zgjedhjeve. Në Bruksel nuk e mbështesin më integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Editoriali nga Merovaze përse Berisha po prodhon një armik të ri amerikan. Zhvillimet kryesore në dita, disa pyetje ende pa përgjigje mbi trungun familjar të ministrit Flamur Noka. Nok, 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 përgjigju Flamur, letër e hapur ministrit të brendshëm. Shënim titujt e çuditshëm të Lulzim Bashës dhe Fari Balliut dhe një titull i fshehur për Mojsiun. Zbulohet relacioni, bilancet e Zamir Manes janë të dyshimta, shkresa e komisionerit të konkurencës Koço Broka. Motra në besim rivale në politik, dy femra me shami në zgjedhjet e 23 qershorit. Matura ngujohen tre hartuesit e testeve të letërsisë, sugjerimet për maturant.
Vjojmë me gazetën sportive, sporti shqiptar, Berisha shkarkon agron qelën, kreu I ekzekutivit hedh shashkën, gjeni president tjetër për shkodrën, ky ju la në bal. Reagimi qelës, doktor të ikën më 23, unë betem tek skuadra. Gjika moratoriumi për Vlorën baroi, Kloduro te Tirana nuk ka dashamirësi. Gjermani Lewandowski edhe Polaku zgjedh të kaloj tek Bayern, Abramovic hap thesin je 50 milion euro për Mourinho, Ilda pozon me Neuerin, por paharuar Cristiano.